Në këtë pjesë të parë të programit, edhe në hapësirën e të ftuar e ston të parë, do të flasim për çfarë na dikton shoqëria të bëjmë në këtë jetë. Në atë profesionale, në atë personale, në të gjithë rrugtimin e gjërave që ne bëjmë. Ndoshta duam të bëjmë ndryshe, po për hir të disa ndikimeve që nuk i shmangim dot, edhe dikush ndikohet më shumë, dikush më pak, ne bëhemi pjesë një vorbule ku pastaj na tërheqin, nuk është se e bëjmë dhe gjejmë shtegun dhe rrugën vetë. Për presionin që ushtron shoqëria për të mbritur gjëra në jetë, po jo vetëm, do të flasim këtë mëngjes me Anisa Zaçën. Mirë se ju gjete. Neve jemi ajo çfarë projektojmë vetëm, pra jemi ajo çfarë projektojmë për veten, apo çfarë projekton shoqëria për ne? Është çik shumë. Ne jemi çfarë zgjedhim ne të jemi. Do ndodh idealisht do ishte ajo çfarë projektojmë ne për veten. Po për fat të keq çfarë projektojmë ne për veten zakonisht ndikohet nga çfarë projekton shoqëria për ne. Them për fat të keq sepse presioni social është shumë i njëjtë për të gjithë, ndërkohë që asnjë individ nuk është i njëjtë me tjetrin. Gjë që bën që shumë shpesh njerëzit ose të ngushtohen në kuti që nuk ju rrin fiks, ose të jenë shumë të vegjel në ato kuti që duhet të mbushin me vështirësi shumë të mdhaja. Pa, kufizojmë veten e shpesh herë, jo kufizojmë, për ndoshta bëjmë të ndihemi akoma më keq momentin që mundohemi të përshtatemi standardit që jo vetëm shoqëria, po edhe familja mund të ketë krijuar këto pritshmëri të flasë më shumë, domethënë rendim gjithmonë për të mbushur veten, por pastaj edhe për të mbushur pritshmëritë që njerëzit kanë tek ne. Sa e gabuar është kjo të japë shumë pesh një individi. Pra ne pa dashur dim që Elsa është një vajzë talentuar që punon këtë punë specifike dhe unë pres që Elsa brenda shumë pak kohësh të ketë arritur çdo lloj gjëje. Dhe momentin që ndoshta rruga është pak më e vështirë për Elsën, unë e gjykoj duke thënë pse akoma nuk e ke bërë, pse akoma çfarë po ndodh, po a tisha unë do isha bërë, është kjo shpreha që tisha unë, kisha unë këtë gjën tënde do isha bërë tashmë. Është kjo presioni dhe pritshmëri dhe pikërisht ky kufizimin që theti kornizimin që i bëjmë çdo njeriu në këtë shoqëri. E vërteta është që familja është hapi i parë përpara se ne të shkojmë të shoqëria. Familja është e para që na ndikon edhe na kërkon të jemi çfarë ajo ka vendosur në kokën e saj për ne. Herë me presion, herë duke thjesht duke thënë që unë kam ndërruar këtë gjë për ty, herë duke e kërkuar në formë të drejtpërdrejtë, siç ka shumë fëmijë dhe adoleshentë sot që shkollën e lartë zgjedhin në bazë të këshillave të prindërve dhe jo në bazë të asaj që duan vetë. Dhe sigurisht pastaj kjo gjëja fillon dhe shkon tek shoqëria pak më tej, sepse shoqëria në një mënyrë ose në një tjetër do zgjedhë të ndjeki modelin që ti ofron. Nëse ti del në shoqëri si një njerëz që e mësuar të dëgjosh nga të tjerët se çfarë duhet të bësh për veten tënde, dashur pa dashur shoqëria do mësohet me këtë fakt dhe do vazhdoj të kërkoj sipas kushteve të saj për të bërë çfarë ajo pret nga ty. Ana bën keq në 99% të rasteve, po. Ana bën mirë? Në atë 1%? Ka një 1% që na bën mirë, se ndonjëherë kemi frikë dhe kemi nevojë që dikush na thotë që unë mendoj që ti mundesh të bësh pak më shumë. Por varet shumë nga mënyra si na e thotë. Por këto nxitjet e 1%-it po e marrim, po e supozojmë që ky 1%-shi është ajo pjesa ideale e mirë e gjës, që thjesht kushdo qoftë shoqëria në këtë rast, pra mund të jenë miqtë tu, mund të jetë pjesa tjetër e atyre që ka një ndikim, ose s'do vi komshiut të më thotë mua ç'a të bëj me Shqipërinë. Edhe vjen, o të vjen edhe thotë ai djalyt akoma nuk i ka arritur ato që do arrijë. Akoma s'është martuar. Po, pastaj është tjetër gjë, ajo te martesat e pjesa personale është akoma më shkëlqyer. Po kjo ndikimi është i mirë, realisht ai 1% që shërben si një lloj nëzitjeje e mirë. Ose, do me thënë, pse nuk e shikojmë në këtë prizëm, po dalim aty të mënyra se si na thuat ndoshta, sepse që njerëzit kanë pritshmëri të lartë, për ty është një vlerësim. Pra e ka një vlerësim për ty si individ dhe beson që ti mund të arrish shumë lartë dhe mund të arrish shumë gjëra. Por ndoshta mënyra se si e komunikojmë, kërkesa e llogarisë, ndoshta është gabimi. Dallon të pasurit besim tek ty edhe të vënit para faktit që ti s'ke arritur asgjë. Ah, okay. Pra nëse dikush të thotë që unë mendoj që ti mund të bësh shumë më shumë, unë mendoj që ti mund të arrish lart, unë mendoj që ti mund të shkosh të prezantosh Eurovisionin pas disa vitesh, kjo është okay, interesante. Nëse dikush të thotë pse akoma aty jeti? Është duke të thënë praktikisht që ti s'ke arritur asgjë dhe
është bukur të mendojmë pozitivisht, por duhet të ketë një kufi edhe kjo. Okay. Pra, në momentin që dikush vjen përballë me disa, po themi, pritshmëri të caktuara ndaj nesh dhe në një farë mënyrë është duke na nxitur me të tijën, jemi ne që vendosim limitin dhe kufirin, çfarë është ajo që pranojmë dhe çfarë është ajo që nuk pranojmë. Mm-hmm. Në momentin që dikush thotë që pse ti nuk e arritur akoma diçka më shumë, që gjëpyti shpilon me pse ka një loj, duhet jemi pak të kujdesshëm. Se si formojmë pas taj atë, sepse, pa se formojmë, bas pses. Exakt. Kam një merak të madhë, të pseja. Gjithkush që të drejtohet me psen ose me diçka të ngjashme. Çfarë përgjigje meriton, ose çfarë përgjigje duhet të marë për të qenë edhe në një sens jo politikisht korrekt, por për të pasur një lloj etike dhe prapë për të mbetur të ajo linja, se më thënë unë jam Elsa dhe të përgjigjem kështu, sepse nuk mund të përgjigjem ndryshe, po do të daja përgjigjen si që meriton, pa, pa arogancën me të cilën vjen guximi nga ana tjetër për të bërë pyetjen. Po e nis me një përgjigje gjimnazi për psen. Në shkollën time, nëse dikush të pyeste pse, përgjigja ishte pse nuk e gjeti stereospasës dhe gjithashtu. Idealisht, kur dikush fillon të kërkoj llogari, në shumë thonjza, pavarësisht që në thelb ajo pseja është një kërkesë llogarie ndaj jetës tënde, sigurisht që përgjigja do të niste duke i bërë të qartë që janë vendimet e tua dhe të askujt tjetër. Mm-hmm. Pra, mund të ketë një mijë një arsye pse dikush është në pozicionet që është, qoftë kjo në karrierë, qoftë në situatë personale. Një ndër pyetjet më të dhimbshme që i drejtohet shpesh çifteve të reja është pse s'keni bërë fëmijë. Nuk ka pyetje më personale se sa kaq, nuk ka të kalosh çdo limit personal më shumë se sa kaq, dhe shumë shpesh prindrit çiftet e reja gjenden përpara përgjegjësisë për të justifikuar pse ata në rastin më ideal kanë marrë vendimin për të mos bërë një fëmijë ende, në rastin nuk munden, eksakt. Në rastin më të dhimbshëm nuk munden. Dhe në një rast tjetër nuk duan. Eksakt. Pra kanë marrë një vendim që thjesht nuk duan të kenë. Në arsye të secilit janë kaq. E zëvendësojmë atë me një ndoshta me një pyetje, a keni në plan ose a keni dëshirë, po ne kemi këtë pse s'keni bërë. Është fiks kërkesa e llogarisë, kështu që në bazë duhet ta kishit bërë. Duhet kishit nisur të dytën, të tretën fare, po. Ka disa njerëz anis që vijen përpara një lloj përgjegjësie që ti e the, e shohin të arsyeshme të justifikohen në atë moment. Pra, nuk japin këtë përgjigjen që janë vendimet e mia, po hyn me njëherë tek ajo korniza e justifikimit dhe një lloj, nuk e di, s'do doja ta quaj, po një lloj viktimizimi që i bën vetes në atë çast, të tipit që dikush po më vë mua përpara kësaj përgjegjësie dhe po të filloj të reflektoj 30 sekonda, kuptokam që ah, po, nuk e paskam bërë këtë, po çfarë më mungon mua, çfarë kam unë, çfarë nuk shkon me mua. Dhe fillojnë të justifikojnë njeriu tjetër që kam përballë, gjë që psikikën e tyre besoj që e dëmton jashtëzakonisht. Jo vetëm, edhe mënyrën se si i qasen vetës. Në të njëjtën kohë, sidomos në Shqipëri, ne vim nga një popull që të vegjël jemi mësuar që çoj se do lajmë, do fshim, do bëjmë, se do vinë njerëz, do na shohin, duhet të rregullojmë shtëpinë. Në Shqipëri dikush vdes dhe gjëja e parë është okay, të rregullojmë shtëpinë. Domethënë harrojnë të qajnë njeriu. Janë të rregullojnë se do vinë njerëz dhe do na shohin dhe kur ti rritesh me idenë që dikush ka të drejtën të vendosë nëse shtëpia jote është në rregull ose jo, patjetër që ti do të japësh çdo kujt të drejtën të vendosë nëse jeta jote është në rregull apo jo. Dhe psikologjikisht patjetër që kjo rëndon mbi shpatullat e dikujt. A shkojmë te ajo baza fillestare e gjës që familja duhet të jetë udhëfyesi pa dalë nga dera e shtëpisë. Pa dalë, ne duhet ta marrim leksionin që t'ia transportojmë dhe t'ja transmetojmë të tjerë. Idealisht, po. Dhe në të njëjtën kohë, pastaj shkolla ndikon po aq fort sa që ndikon familja, sidomos në vitet e para të jetës. Sepse ne edhe nga mësuesit, të paktën brezi im ka dëgjuar shpesh fjalinë se do ju pyesin. Do me thënë, mësuesit, unë e mbaj mend shumë mirë në 8 vjeçare, thonin, po të ndalua në rrugë me një kamerë dhe të mikrofon dhe të ta bëjnë këtë pyetje, do dishti përgjigjeshti? Dhe direkt të vinin për para përgjegjësisë që ty do të të shohin të tjerët dhe ti do ndihesh keq. Asnjëherë nuk nxitej që okay, kjo të duhet për veten tënde. Do të thënë nuk i nxisin fëmijët që shkolla në fakt ju duhet për vete, për askënd tjetër. Ti kur mëson në shkollë, nuk do vi as mami as babi ta bëj karrierën tënde, e bën ti. Por ne ja themi sikur është një nder që po i bëjmë familjes dhe prandaj shumë shpesh rebelohen fëmijët ndaj shkollës, sepse e shohin si diçka për tjetrin dhe jo për veten. Çdo gjë që na ushtet është sikur të jetojmë për të tjerët, për t'i mbushur
syrin aty këmbëshillit që unë dhe djali im ose vajza ime është i suksesshëm se unë e rrita mirë, po siç e the pak më parë, se më pëlqeu ajo që tha Elsa, duhet të jemi ndoshta familja të fillojë dhe të jap atë modelin e dur tek fëmia. Po çfarë ndodh në momentin kur ti del në shoqëri, ndoshta familja e ka bërë punën siç duhet, po jeni në një shoqëri, në një ambient që nuk ka ndodhur e njëjta situatë me ty. Pra ti je ai që je dhe më i kujdesshëm në mënyrën se si komunikon, në mënyrën se si pyet, në presionin që ti si shok ose si shoqja ose edhe si në raport personal komplet intim mund të japësh këtë presionin e madh, por nga ana tjetër merr një tjetër energji, një tjetër këndvështrim dhe një tjetër kërkesë llogarie. A bëhemi ndoshta edhe ne pa dashur pjesë e gjithë rrjetit për t'u përshtatur e ndoshta për t'ia kthyer në të njëjtën monedhë, se këtë e kemi pak ne edhe në kulturën tonë. Në një mënyrë ose në një tjetër ne të gjithë bëhemi pjesë të gjërave që nuk jemi edhe aq komod për të qenë. Ne luftojmë fort për të qenë në pozicionet, sidomos për fat të keq ka një ndryshim mes vajzave dhe djemve, grave dhe burrave edhe në këtë fakt. Shoqëria kërkon shumë nga vajzat dhe nga grat. Kërkon tepër, do thoja unë. Nuk kërkon të njëjtën gjë nga një djalë. Domethënë, që nga mënyra si ne i rrisim djemt dhe vajzat dhe nga mënyra si çfarë kërkon komshiu nga djali dhe nga vajza, ti e kupton që shoqëria ka një double standard, ka një standard të dyfisht në lidhje me këtë gjë. Edhe okay. Këtu unë këtë do thoja, po prita të mbaroja Nisa, doli vetë te pika kyçe, sepse në baza gjinore ne bëjmë dhe këtë. Kërkojmë shumë dhe kërkojmë për të njëjtën arritje, ose për të njëjtën, sepse nuk është arritje madhe, për të njëjtën fazë jetë të kaluar, fjala vjen për gjetjen e një partneri në këtë rast. Ndaj thash, nuk është në arritje madhe. Në, se e madhe është dhe... Dakord, po në ditët që po flasim. Në ditët që flasim. Ndaj në pak disa gjëra, dhe me thënë, se Cecilia e ka shumë të... Të vetë të ndryshme, atë se qëfar konsideron një fazë për të kaluar, për të arritur. Ne presim nga vajzat dhe gratë shumë, dhe nëse në një fazë të saktuar të jetës së tyre, në një moshë të saktuar, nuk kanë një raport të konsoliduar që do ishte edhe i zyrtarizuar në këtë rast, fejes martes. Ne nuk e themi këtë gjë nëse po marrë një kufi moshor vetëm për konkretizim, jo se nuk ndërhyn fare. Nëse je 40 vjeç dhe je një vajzë, një grua, dhe nëse je 40 vjeç dhe je një djalë, një burr, nuk do ketë shpata edhe thika që bie ndaj teje për të thënë që pse je ti në këtë gjendje, nëse ti je se nuk e ke zgjedhur gjinin. Çfarë ndodh? Ideja është që zakonisht ndaj djemve dhe burrave 40 vjeç, ne kemi filma shqiptare, ne kemi Olgën, që koçi ishte 40 vjeç dhe vazhdon të kërkonte dhe kërkonte vajzë të re praktikisht. Dhe askush nuk i vë një presion që do ndërhyj gjithë familja, gjithë fisi patjetër. Ndaj një vajze dhe ndaj një gruaje, nëse ti drejtohesh dhe shikon që ajo ka arritur në karrierë mjaftueshme, thon po mirë, boll tash i punove, i arrite të gjitha, tani shif të gjesh një djalë dhe të rregullohesh. Kjo është të fjalë që të rregullohesh. A thua ka diçka që nuk shkon nëse ti nuk e ke gjetur këtë djalin. Dhe në të njëjtën kohë trajtohet sikur kjo gjëja është thesar dhe ti duhet shkosh dhe ta gjesh. Dhe marrëdhënia trajtohet si e tillë që ti i vë një presion panisur marrëdhënia në vetvete. Në Shqipëri ende ti dëgjon zonja dhe zotrin që mund të jenë pak më në moshë, thonë a filanit i ka ndodhur një fatkeqësi dhe ti pyet çfarë ka, i është divorcu goca. Dhe ti, po nuk është në një fatkeqësi, sepse okay, divorci prandaj është aty, sepse ka marrëdhënie që nuk shkojnë në një pikë. Kjo nuk e bën një fatkeqësi. Pra ne kemi një qasje shumë të frikshme ndaj marrëdhënies në vetvete, sidomos kur kalon një moshë e caktuar pas të 30-tave. Për vajzat fillon të bie një gong që e kërkon shoqëria shumë më shumë se sa vajza vet. Gjë që shkakton që shumë shpesh të merren vendime të nxituara, pikërisht sepse ne biem shumë herë pre e këtij presioni. Tani për ta kthyer nga një këndvështrim tjetër, Elsa e tha shumë mirë që nga ana personale presioni që i bëhet vajzave dhe grave është shumë herë më i madh, më qenë edhe më majoran sot ju. Po kap një prizëm tjetër për ne meshkujt. Presioni që i vendoset një djali që në fëmijëri është nga ana
unë mendoj profesionale, pse? Sepse u shehet gjithmonë ajo që ti do mbash familjen, ti do mbash, dhe kjo është shumë e gabuar, pastaj se prap dalim te, te gratë dhe vajza, ti do mbash fëmijët, ti do mbash gruan, ti do mbash... është kjo ideja që ti e shtylla e shtëpisë dhe ti duhet sakrifikosh për çdo gjë, për të mbajtur familjen, sepse ai është synimi final. Nuk duhet punosh për veten tënde, për të bërë një njeri më i mirë, për të bërë një person që ka ndikim në shoqëri, po do punosh për të mbajtur familjen. Pra, po ti ndash, presione ka në këndvështrime të ndryshme, te vajzat është ndoshta ke ana personale, se ajo mund të bëj karrierën më të madhe në botë, dhe prap do jetë presioni që ti duhet krijosh një familje që të rregullosh, ndërsa tek djali është që ti duhet punosh shumë, që edhe në qoftë se e ke atë familjen ideale, duhet ta mbash pikërisht ti. Unë jam shumë dakord me faktin që po, edhe ndaj djemve dhe burrave sigurisht që ka një presion dhe një presion shumë të lartë sepse kështu funksionon shoqëria humane, kjo nuk është vetëm në Shqipëri. Ajo që ndryshon me kalimin e viteve është që presionin ndaj një djali nis në fëmijëri pikërisht për të arritur shumë në karrierë, pra për të bërë i zotit dhe për të sjellur shumë të ardhurë në shtëpi në emër të të mbajturit të familjes, presionin ndaj vajzave dhe grave, nis që në kohën dhe që në momentin që ti je në fakultet, je në shkollë, ose më saktë që kur je në gjimnazi të kërkohet që ti duhet të shkosh në fakultet. Një djalë nuk i thuhet patjetër ti duhet të shkosh në fakultet, thuhet ti duhet të punosh dhe të cilësh të ardhurë. Se si e bën ti këtë gjë, djemt që merren me lëndë narkotike ju thuhet janë çunat shkafut. Jemi para faktit. Ndërkohë që një vajzë i kërkohet që të mbarojë fakultetin, mbasi të mbarojë fakultetin ajo duhet të gjejë një punë, mbasi ta gjejë atë punë ajo duhet të rritet në atë punë. Dhe pasi rritet në atë punë, thuhet, "Ok, shumë bukur, arrite këtë, tani duhet bësh një familje." Dhe nëse ajo e bën dhe familjen, ka dhe punën. Pastaj ne fillojmë të kërkojmë llogari, pse nuk po lyhet për ditë? Pse nuk po hekuroset? Pse nuk po ndrohet për ditë? Pse po vesh njëta rroba që ka vesh para një viti? Dhe vazhdojmë dhe i kërkojmë gjithnjë më shumë, kur ajo rritet në moshë, ka rritur dhe fëmijë, dhe fillon normalisht të rrudhet, sepse kështu funksionon natyra, ne themi, po pse s'bën pak botox, shife si ke rënë. Ne i kërkojmë gjithë kohës një vajzë dhe një grua, me burrat mbaron puna kur ti ke sjell lekë në shtëpi, dhe askush nuk të pyet si i solli. Dhe çfarë ndodh, dhe çfarë kuptojmë ne me këtë fakt që çfarë do që ne të bëjmë, çfarë do që ne të plotësojmë kërkesat e një komuniteti caktuar ose shoqërisë nuk do ndaloj kurrë. Do ketë gjithmonë diçka për të thënë, diçka për të kërkuar, diçka tjetër që lind nga hiçi, mbasi ti mund të kesh plotësuar çdo kërkesë. E bëjnë shumë njerëz, dhe tani duhet themi, dua të ndajmë vetëm diçka aq sa mundemi ta bëjmë. Po. Kjo gjë s'ka për të mbaruar kurrë për fatin ton të keq, sepse është një zinxhir që rrotullohet gjithkohë ose do shkon në pikën listare dhe vazhdon rrotullohet. Ne do ishim gjithë shumë lumtur këtu nëse kjo gjë do kishte një stop, po ne e dim ku jetojmë, nëse nuk kemi një shoqëri stop, nuk kemi një shoqëri ideale. Pikërisht, hajde t'ja plotësojmë gjithë. Ajo që duhet të përpiqemi të shmangim maksimalisht në komunikimin publik, në mënyrën se si i qasemi gjërave, të thëna me një lehtësi të papërballueshme, kur kthehen në bulizëm ndaj tjetrit, kur kthehen një lloj feze të pamerituar, se ne fillojmë vëmë dhe epitete ndaj njerëzve, vajzave dhe grave në tërsi, burrave dhe djemve po aq, por duke qenë se ne jemi pak më kategori më në shigjet, më e goditur. Më e goditur, ne gjithkohën e kemi epitetin gati dhe kjo pastaj kthehet në një gjë që unë nuk kam më zditi vës për saktim as emër. Kjo pastaj kthehet në faktin që televizioni është bërë shumë lehtësisht i arritshëm dhe për ata që nuk duhet të bëhet lehtësisht i arritshëm. Për fat të keq në momentet që po flasim, ka shumë raste ku në komunikim publik vajzat dhe gratë ofendohen, edhe e shohim në debate politike shumë për shembull. Dhe zakonisht kalohet në ofeza nga më të ndryshme dhe kjo është globale pastaj. Ka, ka raste në parlamentin francez ku gratë janë ofenduar nga kolegët e tyre burra, pra ka shumë raste botërore që gratë ofendohen duke u kapur pikërisht nga fakti që në ADN-n e tyre është XX dhe jo XY. Dhe çdo gjë tjetër pastaj sillet rreth saj sepse për shkak të ndjeshmërisë që është krijuar nga ana sociale për një grua, ka një ndjeshmëri pak më të lartë sepse pritshmëritë sociale janë shumë të larta. Pritet shumë nga një grua që ti bëj që të gjitha. Nuk pritet e njëjta gjë nga një burr, sepse e tham, ai duhet të cilë lekët në shtëpi, nëse e bën këtë jemi në rregull me të. Kjo është shumë e vërtetë, kemi parë raste që sulmohen nga koleg, po edhe nga kolegët pastaj.
Më thënë, kjo ndodhe dhe mes grave dhe vajzave dhe... Kjo është edhimshme pas. Kjo pastaj është për të diskutuar, se ndoshta kjo pjesa që një koleg, sulmon një kolege, është shumë negative, shumë e keqe, por ka ndodhur dhe mund ta kuptojmë, një ta kuptojmë, por mund të dim arsyet pse ndodh nga e kaluara. Por, në momentin që ti sulmon një njeri që është si ti dhe i përmend pikërisht ato që ke dhe ti, aty pastaj lë vend për të diskutuar. Unë them që gratë dhe burrat vijnë nga planete të ndryshme, por për fat të keq në planetin e grave lufta vazhdon ende. Ah, okay. Ne ende zihemi, ne ende po shtrojmë njëra tjetrën her pas here, pavarësisht që unë preferoj të besoj dhe uroj dhe shpresoj dhe luftoj çdo ditë që kjo gjëja të vijë dhe të zvoglohet gjithnjë e më shumë, sepse siç ka thënë një grua me mend, ka një vend të veçantë në ferr për gratë që nuk mbështesin gratë e tjera. Po ka, duhet ketë me shumë gjasa. Për dy kategori, për kategorinë që i nënshtrohet presionit të shoqërisë dhe kur themi nënshtrohet, i nënshtrohet literalisht. Pra i shkon pas të gjitha depresionit, se nuk e përballojnë dot dhe duhet të udhëhiqen nga diku nga parimet e familjes, sepse kështu është, sepse shoqëria të do që të jesh i kopsitur, siç do shoqëria. Ti nuk do, po ti do shkosh nga mbrapa s'ke ç'bën. Dhe kemi kategorinë tjetër, e cila për asnjë arsye, asnjëherë nuk do bëj pakt me shoqërin për këto gjëra, as me familjen, as me njerëz të tjerë, cilët mendojnë cila është më e mira për dikë, për një individ. Çfarë ndodh respektivisht me të dyja kategoritë gjatë rrugës? Vajzat edhe djemt që zgjedhin të ndjekin këshillat e familjes edhe të shoqërisë, ose më saktë jo këshillat, presionat, se këshillat është tjetër gjë. Ata që zgjedhin të shkojnë pas presioneve të vendosur nga shoqëria dhe familja, dashur pa dashur vjen një moment në jetë që janë të pakënaqur me jetën që bëjnë, sepse kur kthejnë kokën pas, në çdo hap ata nuk kanë zgjedhur. Vajzat dhe djemt që zgjedhin të rebelohen edhe të zgjedhin vetë për jetën e tyre, do ta kenë shumë të vështirë, por do jenë shumë të lumtur. Kjo është një diskutim që e bëj shpesh me një... është një diskutim që e bëj shumë shpesh me një mikë ndimesh për se ti duke më dëgjuar, po në do a dalë diku tjetër. Vëmre gjithmonë këtë nevojën për të dhënë mend. Gjithologët, gjithandej. Kemi shumë. Japim këshillat, japim, domethënë, edhe disa këshilla që ne nuk i zbatojmë ndoshta vetë dhe nuk i kemi krijuar akoma. A tregon ndoshta kjo që ne kemi mungesa vetë në jetën tonë, edhe mundohemi që tek tjetri të dukemi sikur i kemi plotësuar ose kërkojmë që të plotësojmë tjetrin. Si është ky raporti me njerëzit që kërkojnë gjithmonë të japin mend, të këshillojnë për situata të caktuar kur vetë ndoshta kanë boshllëqe dhe mangësi në gjithë jetën sociale, po edhe profesionale komplet, domethënë personale, merr gjitha çfarë të ket aty rreth i qark dhe vinë të japin këto mend dhe bëjnë gjithëlog. Në kuadrin të qenit mëngjes dhe të jemi pozitiv, ndoshta këta njerëz duke u munguar vetë mundohen që të tjerë vetë ju thonë qëfar duhet të bëjnë me idejnë që të mos ju mungoj ajo që atyre ju mungon. Qëfar unë do... Shpresoj t'ishtë të këshu, po okej. Qëfar unë do preferoja të besoja në të tilë raste është kjo. Qëfar ndodhë realisht është që ndo njëherë duke i quajtur arritje shumë të forta ato mënd që japin, urojnë që njerëzit për balë do trëmben, edhe ndoshta nuk do guxojnë aq fort, edhe ndoshta nuk do shkojnë dhe të bëjnë atë që ata nuk arritën ta bëjnë kurrë. Çfarë ndodh shumë shpesh me unë po zgjedh të quaj rebel, pavarësisht që janë thjesht njerëz që zgjedhin. Se konceptin rebel kemi atë përfiturimin komplet ndryshe nga koncepti rebel për mua është ndër më të bukurit që ekziston. Edhe në luftë rebelët janë zakonisht ata që sjellin pavarësitë. Kështu që do qëndroj me konceptin rebel. Të qenit rebel do të thotë që ti do kthehesh kundër shumë njerëzve, përfshirë edhe familjes tënde për të arritur ëndrat e tua. Dhe unë po qëndroj tek ëndrat dhe jo tek raportet personale, sepse raportet personale ndryshojnë si që ndryshojmë ne çdo ditë, ndryshojnë dhe çfarë kërkojmë ne nga miqtë, nga partneri, nga familja. Përsa i përket ëndrave dhe karrierës, nëse ne do zgjedhim të ndjekim çfarë na kërkon zemra, a ka mundësi për dështim? Pa dyshim që po, dështimi është gjithmonë aty. Ama në fund të ditës llogaritë do t'i kërkosh vetes tënde. Dhe përsa kohë hesapet i lanë me veten tënde,
të jeni të bindur që të nesme në mëngjesi do zgjohesh me një ndër të re dhe me një dëshirë tjetër për të arritur diçka tjetër. Nëse sapo do ja kërkosh mamit, babit, atij komshiu të katit dytë apo shoqërisë në përgjithësi, apo qoftë edhe televizionit se politikës kujtë do dorëzohesh. Ka një gjë shumë të vështirë kur ti do kërkosh ta vesh fajin kudo, sepse nuk do kuptosh kur çfarë deshe ti dhe çfarë deshën të tjerët për ty. Ha, more, Endri, ja, po shpresoj që dëgjojnë të gjithë dhe të reflektojmë të gjithë se janë, e kemi thënë shpeshherë, thamë edhe në mëngjes kur hapëm emisionin që ne shumë gjëra i dim, pra i dëgjojmë, ja themi dhe vetës, po e kemi shumë vështirë t'i vëmë në praktik. Ai është momenti ku çdojmë besojun gati të gjithë. E dim se çfarë na bën mirë, e dim se çfarë duam, e dim se çfarë duhet të bëjmë ne personalisht, por zgjedhim mos të guxojmë, besoj unë. Më thënë, ajo kura, ai guximi dhe një shprehje që më ka mbetur akoma në mendje, është ai vallëzimi me frikën, besoj që janë faktorë që ndoshta na bëjnë neve të dëgjojmë atë tjetrin, se mund na jap më shumë siguri se mund ta ketë kaluar vet. Frika ndaj dështimit, frika është një emocion që nuk lind me ne. Po të vini re fëmijët ecin pa e kuptuar, hidhen, nuk kanë frikë. Frikën e mësojnë nga ato kujdes, nase u vrave, prit. Ose rëzohen, vritën dhe pastaj fillojnë të jenë pak më të kujdesshëm. Frika nuk lind me ne frikën e zhvillojmë. Që do të thotë nga natyra, humani është i guximshëm. Ah, okay. Jemi ne që zhvillojmë edhe shoqëria pastaj që zvoglon. Ah, okay. E po, puna është që shoqëria, po, shoqëria nuk duhet ketë atë fuqin të tkurri dëshirat, ëndrat edhe ambicit dhe gjithkujt. Unë uroj shumë që shoqëria ta përdori fuqin që ka për të ujitur ëndrat dhe ambicit e gjithkujt. Po dhe ne, t'jemi to, se shoqëria jemi dhe ne, dhe të bëjmë ne aqë sa kemi mundësi për të bërë, për ndryshuar koncepte që janë ngulitur, mjafton një ose dy persona për të bërë një zinxhir të madh. Mjafton një gur në themel. Pikërisht, ishte shumë kënë... Jo, do të thëja vitëm që... Tërhiqem unë. Jo, ka që jemi në fund, po... Unë e shoha nisën kur i përfundon frazat, edhe më duket sikur më lexon mendjen e gjitha, dhe është i vetmi njerëz që më lë pa tekst pas frazës së fundit që thot. Gjë që me mua nuk para. Nderi madh, ardhur. Ardhur nga ai, domethënë erdhi kjo shumë i madh. Faleminderit shumë. Faleminderit ju. Ishte shumë kënaqësi të ishim bashkë, të flisim për tema shumë të rëndësishme që duan prekur gjithmonë, duan diskutuar sa të kemi mundësi. Ne rikthehemi pas pak me historinë tonë të radhës.